Din ce gol am de nobilici? Castria. Edin. Se dhe, se dhe. Kure ka zhvillu luftën e Kosovës për ndërria Osmane, Sultan Murati i parë, është vëra nga Kosovë. Nga Milosh... O, ka, jam keqe pak në histori. Nga Milosh Obilici. Kopilici, mële? A i ka të kukonë në një komandant. Unë e kom urzu një ditë më në mend. Malazist, si pas historianve e Turk. Në konë sërb, malazest, hungarest, kunder përëndërisë Osmane edhe bashkë me Shqiptarët. Kanë njëftu në qëtë në fushë Kosovë, thira. Okay. Edhe Sultan Murati i parë konë, e kanë zhvillu betejen, dhe më thonë, në fushë Kosovë. E qysh, ato me strele kam një qëtë. Edhe, që ky Milosh Obilici. A, Kopilici, Obilici? Jo, Obilici. Obilici. Shtrama. A, një ka posa, a i shane. Që ky e ka pos gjatë luftimeve kur merë avans, për shumë, ushtëria turke, ky botë si i vdekur. Edhe tash ushtëria, dhe me thonë, sërbe, fillon mu të rhikë, edhe këta fillojnë sulme, më tështë. Edhe mbet Sultan Murati me gardën e vetë në kampë, së ofër kampë. Që aty e i botë qëtësi i vdekur, kinëse, edhe qohët, edhe e mytë Sultan Murati. Kjo ka... E mysin edhe ata. Edhe Milosh Obilici. Po që kjo e kryu misin. Si loj vetë vrojtë. Për te i shakove ma pas ka pas morë, dikush masin. Edhe se gjete. Ka mejtë Obilici. Dhe më hëndë kërkuva edhe të granimi, aty të ato gjerat që grimohen. Êshtë edhe... Po, kërkuva... Që i thojnë, aot teqe. Kërkuva aty... Po, teqe. E tyrë, e sultan morotit. Ku që të trenin e kush? Êshtë aty... Apo s'ka kërkuar? Toalet. A banjo? Banjo. Banjo. Për atë e ka. Më thonë, kjo është villu 1380... Ljup e di, po së pas ka pas. Me këto datat edhe me emrat. E ku më zamari? Më ndaj, këtë vjenë Sultan Murati i dytë, djali e Sultan Murati i parë. Si i dinë, ca du me thëmë shë historit, e di si është babi më zhjithë. Për histori, geografi, këto... Unë e ka marak histori, është. Marketing... Po që janë histori? Unë po të themë babi është ekzemplar. Nëse ke dhe njerës të tjerë që ashtu mund. Po, po. Po, një vidja me... Ja, ja. Jo, muzikës, po. Fakultet, fakultet, po. E dhe të mesmën edhe muzikë, muzikologi. Ashtu së lo këndema qysh? Se si di qysh bëhen. Muzikologia, muzikologia i ka... A i përfshin krejt? Lonë të vetë, harmonijën, solfeggjën. E qëfar instrumenti? Jekon? Instrument s'kina pos, po kush hinë shkollë muzikës, është primare piano. Piano, po. Po piano? Po, piano, po. E di, e? Po. Po, se unë e t'kallzova dhe, kam djollin e tezës. A i piano, po në shtët, po e kam su edhe kitarë, vetë. Qëtë. Jo që në isam po më pëlqenë kështo historija mi ditë, si do mësë... Kjo... një mi vetëve të fundit. Kur s'më ka përqyë historie? Se? Kam pas një zyrë që më ka shpif edhe kur... Ta gërdisi, mu matematikën që shtët. Historinë më ka... Mu matematikën. Më ka nëzirë. E matematikë, unë jam... Ta me thonë, mase e më shku gjusëtori më konë për gju, edhe fakultetin e ku më vazhdu gju dhe letërsi anglese. Matematikë... Që s'ka pas matematikë, vetë një arsye. Asë një detyrë, një temë nuk e di më ka. Se di, s'ashtë... Asë mu nuk më adonë heqë. Ska li dhe varit kënë gjithë, i më vla është zhenin matematikë. Dikush e ko vetë e ko... Logaritë këshu. E ko me të linë. Me shifra... Matematikë. Qëfar